Armando Broja është kthyer të jetë sërish protagonist me Burnley në Premier League. Sot asistoi golin që rihapi ndeshjen me Newcastle në shtëpi. Sfida është 1-2 në favor të Newcastle. Ishte e gjithë merita Brojës në minutën e 23 që fal pasimit me kokë nxorri të zbuluar Josh Loren. Pozicioni Brojës u dyshua për pozicion jashtëloje, për këtë vari mori 3 minuta kohë për ta verifikuar. Gjithçka në fund u konsiderua rregullt. Burnley nisi keq duke posuar 2 gola për 7 minuta, megjithatë ja doli të rikthehet sërish në lojë. Broja po bën mjaft mirë në aspektin personal, për të regjistrohet si asist pas golit të shënuar 10 ditë më parë.